Edhe kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka thënë se qeveria udhëhequr nga Albin Kurti ka bërë krejt që ka nuk është dashur që gjendja në tregun e punës të përmirësohet. Me rastin e 1 majt, ditës ndërkombëtare të punëtorëve, ai ka vlerësuar se paga minimale në Kosovë vazhdo të mbetet një formë e asistencës sociale. Paga mesatare mezi prek kufirin e mbijetesës. Në përgjithsi, pagat në sektorin publik dhe atë privat mbeten më të ulët në rajon. Kjo madje në një periudhë kur inflacioni është i papranueshëm për kapacitetin e mangët financiar dhe ekonomik në nivel vendi, ka shkruar Haradinaj në Facebook. Ai ka thënë se punëmarrësit e sektorit publik vazhdimisht përballen me trajtim jo meritor dhe diskriminues.